Ndjehesh që ke arritur një sukses në jetë dhe kujt ja dedikon? Sigurisht familjes, fillimisht dy prindve të mi, nënës me që ende është gjallë dhe babai tim tashmë të ndjerë, dhe motrave dhe vëllezërve që fillimisht si e vogël më kanë përkra, dhe pastaj suksesi tjetër ka qenë falë meritës, dhe më thane dhe krahjes Naimit. Sukses tjetër muaj me logarit vetën edhe si femër me fat, që çdo gjë e bukur rreth meje është kurorzu me atë që e kam dasht. Pastaj ka ardhë në jetë platori që logaris që jam përmbush dhe dashuria jonë është kurorzu me një qunë. Kisha pas qef me pas edhe një vajzë, po ja që nuk e pas ka shkru zoti, po si do qoftë. Nëse do një kështu ta potencoja si sukses, jashtë karierës time, e sa i përket kombit tim, ose popullit tim më mirë me thanë, është shpallja pavarësisë Kosovës. Ky mendoj që ka qenë momenti që shumë shpesh në për andra tona vetëm ka egzistu, po shumë shpesh edhe ashtë të zbe për një moment edhe kemi mendu që lirin nuk do ta kemi kur. Dhe... Mos ndoshta është për gjithë shqiptarët e Kosovës një sukses i vërtet në jetë, në momenti kur fituat lirin. Po. Dhe ti realisht do të flasësh për këto momente? Tani, nëse ta rrëfej komplet ndjesin edhe etapës si përfundoj kjo, krejtë ato 72 ditët e bombardimeve, do më thonë, NATO, ja se nuk po i hy asaj pjesës tjetër që ka qenë gjithmonë me tortur, me presion, do më thonë, ke mujtë me qenë në gjumë, si kur ajo puna e bastisis të shëpis të Jakub Krasniqit, nëse e keni pa që ka qenë këtyre ditëve të fundit, ashtu në 5 orat të mëngjesit, si që ka hi e Uleksi, neve na kanë hi policia e ish Jugoslavisë në atë kohë dhe na kanë bastis, do me thonë, veç pse kemi qenë shqiptar, dhe për kundër po e kaloi këtë etapë, do me thonë. Dhe për kundër atyre që po ndodhin sot në Kosovë, ne jemi sot së bashku për të një dëshmi të gjallë tënden. Në mënyrë absolute, po, dhe nuk e kam thënë. Për popullin shqiptar të Kosovës. Po, dhe pastaj jo undam në periudhën e bombardimeve, gjithmonë na menduam që shumë shpejt do të dorëzohet Serbia, ose Miloševiqi me thonë ma shkurt, por ai nuk u dorëzua dhe na pas një javë ditë qëndrim në Prishtinë të mbyllur, gjatë bombardimeve na mori vala e refugjatëve, do të thonë edhe ikëm përfundum si të gjithë pothuajse një pjesë, po flas për zonën e Prishtinës, përfunduam në Kufi, në Blac, në Maqedoni dhe erdhëm në Tiranë. Por me mua ishte vetëm Naimi, djali që i kishte pothuaj se 4 vjet, më pak se 4 vjeç, nusja e vllaut Naimit me çunin e vet dhe nusja tjetër e vllaut Naimit me vajzën dhe ishim me një makinë të tank të anjes. Na humbi familja, kontakti me ta, nuk e dishim ku janë prindë Naimit, nuk e disha unë ku e kam familjen në Mitrovicë, prindëve të mi, do më thonë, dhe për ato 72 ditë unë e kam jetu jetën sikur në ajër. Diçka vetëm e zezë, e pabesueshme, a do të ndodhë apo nuk do të ndodhë. Për me i ra më shkurt, dita e shpalljes, përmënoj edhe qlirimi i Kosovës, këthimi jonë në Kosovë ka qenë njëra prej ditëve më të sukseshme të popullit shqiptar. E ilustrova atë 2008-shën me kohën e bombardimeve, dëgjoj... kur hyri masi përfundun bombardimet e NATO-s. E shpreha fituam lirin, ndoshta më shumë se kush do tjetër ju që kemi provuar këtë... Edhe pse ishte e djegur shtëpia, jo vetëm e jona, po e shumë njerëzve tanë, filluam të gjithë nga zeroja, të lumtur edhe diçka e pabesueshme. Dhe sukses më të madh. E papërshkrueshme, përderisa unë po flas. Dhe sukses më të madh se ky nuk mund të ketë përmirje e brahën. Po, absolutisht. Herë parë që dëgjojmë të na tregosh dhe ti jesh një lloj me të gjithë shqiptarët e Kosovës që në ato momente të vështira kanë qenë realisht
ka qenë ndjerë, ka qenë periudhë që me thënë të drejtën nuk është se kam qef shpesh ta rikujtoj, sepse kemi vujtë shumë gjithkush në mënyrën e vetë. Tani unë po flasë për vetën time, ka qenë periudhë kohore kur në kam ditë ku e kam familjen dhe në një moment caktum nuk e di se si e kam marrë në telefon Ardit Xhebrin, edhe i kam thënë a mundesh me intervenu, mu interesu tek Radio Televizioni Shqiptar, me publiku një numër telefoni kontaktus, nëse din dikush ku është familja e Mirie Bras. Aty ka shku, dhe me thonë, Mirie Bras kërkon familjen e saj. Dhe e të merri tjetër, dhe me thonë, pasi jemi qliru, më kanë tregu familjar që kanë qenë të mbyllur në një fshat, në Dzërdz, dhe e kam pa në televizor, po s'kam pas telefon dhe e kam thonë, o, zotë, shqyqyr, Miria, për nga kërkon, po ajo qenë ka gjallë.